Jeta, sa mund të jetë e bukur, po shpesh mund të na trazoj duke na çrregulluar ritmin dhe jetën në përgjithësi. 86 vjeçari, Mehmet Said Gjoni, nga fshati Bobosht, është një person i cili në jetën e vet ka pas shumë trazira shpirtërore që e ndjekën nga momenti që ka lindur. Biografia e këtij fshatari është shumë e dhimbshme dhe prekëse. Veprimtaria e tij kryesore ka qenë peshkimi, por edhe kultivimi i duhanit, që në përgjithësi janë kulturat kryesore me të cilat merren popullata e kësaj zone. Miq të dashur të emisionit Portreti, përshëndetje, mirë se takohemi në sezonin e ri të këtij emisioni. Pra sot jemi në Blac, pra në Kraj, ku kemi përzgjedhur një person. Është i moshuar, ka 87 vjeç. Gjithë jetën e tij është marrë me bujqësi. Veprimtarinë kryesore e ka pas peshkimin. Por edhe të gjitha degët tjera të themi të bujqësisë. Bëhet fjalë për Mehmet Said Gjonovic, i cili jeton në fshatin Blac. Përshëndetje. Unë kam le me 1934-ën kam le të daja në Hardaj. Se më ka dek baba, pa le e unë e nuk ka është dit, a ishtë nana me sen, anë ishtë pa gjion. Edhe nana kena pas një motër, atë motër e ka marë halla se nana ka dalë, se nuk ka dit se se ishtë me edhe e ka majtë halla një 3-4 vjetë. Mësë nej, unë kam le në Strast, Hardaj. Edhe nona kam le djallë, edhe ka thonë që unë du më ullë me i qilë dherën burrit.
Sa vjeqa ka qenë nana jota atëherë? Ska kënë 26 vjeqë. Edhe ishtë ullë këto, kena pas një aqë, edhe i ka kënë vetë. Aqëa, kena kënë bashkë më aqën, aja ishtë ullë këto, këtë shpi, edhe kena përparuë një 4-5 vjetë me aqën bashkë. Aqëa u mërtuë, edhe mas 4-5 vjetë jena dhe apë i agjet, e pa mbarë në veshde, si vjen e dhe amja. Me të mira nuk vjen e dhe amja, me të mira zhen kur zhjo e kete. Por jena dhe. Aja, nej, nuk nej, nana me dy jetima, njonin 5 vjeç, tjetin 7 vjeç, edhe kena met fukaralleku i krejt, krajës, nëna. Vetëm në kanë majtë dajat, në kanë majtë kajshia, alhamdulillah, edhe kush ka një për ne që jena keqë. Gjithë kush në ka një muë. Kena pas dhe arxan Shkodër, rrugë ka kene në rrime, pe janaj në kanë një muë. Në kanë tru lopën në ske, e me dalë me marë në në për granitës, me kalu natën e ditën, e mijëll, e sonë, e gjithë shfarë bjonër. Mahtë nësë këna pasë, e pekta nevoj me ble, kur tonë për ti, se ka kjenë djali arqë pusajji. Ja janë shto. Në kohë partizanit, kur ka kjenë partijë kësajt, në kanë njështë këpucë të pesh kodret në skjeje, kanë qua fjallë ti me shko me i marrë. Ka shko nana me dajen, pa që në ramet, me i marrë ata këpucë. Edhe nana ishte ullë të poshtë, daja ka në i shpi, e ka hasë në partizan, një dalë baboshtit. Në partizan, kanë kjenë me kontralu një shpelë, dhe që mështë këtë gjo dhe i qëtnika, dhe gjë, që o kjenë kohë atëherë. Po, po. Edhe këtaja kanë kapat atë mahna, nënës, e ka kjenë të mrejgjën e për shni e zonin mërshqyq, pej mërshqyq, ka kjenë me ta, ka kjenë i parës të i ullheq. E ka një e nonën se ishë nona. O, një fej ka thyrë. O, ja. O, mos u tremë se unë jam të se së të banë gjo kush. Nuk ti marrin. Unë erë dhe atje. Aj, për pjetë e fila atje i kanë thonë, lejta, po, se një të kësa i gruës, e kjeqë u karaja, e kretë katonit, edhe ka ardhe një kërë për shpijë. Edhe gjeveria në ka u mend shumë, në ka një mua. Babajti Sajti, e vdicë, kura ishte në barku në nënës, nuk arriti të shohë, as të ketë dashurin pridnore asnjëherë. Nëna Tinifja, në moshën 26 vjeçare, mbeti pa bashortin e saj, por në fund kuptoj se në barku në saj, por rritet një fryti dashuris dhe se pikërisht ai fryt do t'ja ndryshoj jetën. Nëna ti, pas vdekjes së bashortit, u kthy në familjen e saj, ku edhe lindi Mehmetin, në një kasoll të thurur nga thuprat, u ndi zëri një fëmije. Me të marrë në gji, fëmijun ajo vendosi të kthehet në shtëpinë e burrit dhe të hapë konakun me trashëgimtarin që erdhi në dritë. Kështu edhe ndodhi. Ajo u bë kurbani fëmijëve të saj, pasi më herët kishte pasur edhe një vajzë, për të cilën një kohë është përkujdesur halla. Kena shkuar në shkollë me 48-ën, e kam marruar shkollën fillore me 51-ën, e kam mujtë me shkuar më shkolluë, kur dhe ti kam dashtë, pa kur një farë parjet. Nëna falon me shku kërkon, aja më ka thonë, ti shkan shkollë, unë pa shkaj mu mëtë, ka thonë anë në pjajtë, ti shkan shkollë, unë pa shkaj mu mëtë. Por, aja që ka premenja, e, me 4-51 kam krye shkollën, kam mëtë me shku më të partë, në këtë partije kene krye në 51. Fletaj për kushtet e vështira, që u balafaqua
E sidomos, familja tyre jetonte në një varfëri ekstreme, jetonin duke i ndihmuar të tjerët. Viti 1951 ka qenë një vizie ku ka munguar buka. Mehmeti shprehet se ka jetuar me barishte. Mësuesi i tij i parë ka qenë Ali Cukoviqi. Në atë kohë, në këtë fshat 70 nxënës kanë vijuar mësimin. Boboshti ishte një fshat që dikur numëronte mbi 30 shtëpi, ndërsa tani ka vetëm 3 shtëpi të banuara. Të gjithë kanë migruar. Me barushtina jam rritë. Me barushtina jam rritë. Na flitë pak për këtë periudhë. Me mush barkën. E me kërtole, me shko me i blenë, po të garitë se këto mu gjithë kërkun një onë. Edhe ati jam apegjien, aspegjien. E moj men me tre gurushta mijë dhe kena bo qullin. E qoshe natën bënë të nona qullin që mu trash për në nesren. E qoshe një që kusin ka bënë të luga, kështu. E qoshe e kruhe kusin. Kajtë fukara lekqe. Po një krejt ka të uni. Krejt ka të uni fukara lekqe. Dikush më tepër, dikush më bakë. Po posë dhe më ajunë. Çka ju ka mungu ma shumë? Buka, kalomoqi? Po, buka, kalomoqi, gjithë qatë, sa s'ka mungu? Me një liter vaj gurët, me maj shpinë, me dritë, me kanile, sa s'ka mungu? Qa ka kjene të edhe? Fshati është pothuajsi i zbrazët. Ku nuk dëgjohet as një kumpan e ndonjë baktije, por rrallë dhe zëra dhe kënga fëmijëve. Sa nxënës a kanë kena të e në shkollë? Sa nxënës a një 70. 70? Po, bella dhe mo, po një e një 70, po. Sa si ka kraja krejtë. E kena, ka mujtë mësu e një mësu e stu. Kena kena 20 shpije. E sa të kome të surgjë, zëmur me 5-6 pleqë. Ko ke pas shkollën? Këtu në pshatë? Në babashtë. A në babashtë? Në rrujnë më të parën herë. Një vjetë kam bo në rrujnë. Në ka stua një metë për ullëcinit. E aty ka marrë klasën e dytë. Kada? Në rojnë, me sa ne ishtë qilë në sërrasë. Kishë ku në kam? Kam, kam. Kam kanë shullë fëmija mi, pek në të në sërrasë. Kam, me i neglanës e me një qatë dhe pëkeqja, me një diçka. 9 km, 10 km, me shkua 9 më arë, 18 km, për shije, për borë. Me hithë minë për jashta e me shti kryet baba në një lëganë. Jetë e likë për jetë. Ju ka falë Zotit dë fmi? Po. I keni shkollu të dë fmit? Po. Detyroheni që të shkoni në mërgim, që të shkolloni fmit. Si ka qenë kjo periudhë? Si keni vendosë të shkoni në? He, në, kena punu e fartë. Me grua. S'kena lënë gjoha pa punjohë. Edhe i kena shkolluë fëmin me i tapun të një këtuhujt, me dohan e me pesh. Edhe një ta 3 vjetë që kam kjenë në për punë gjeverijës. Si muratorë kam punjohë. Ko? Cilat venë? Nëri të njëshë që tivate, budve, kapa, kapa, gjithë ka. Edhe atje në Gjermani e kam punuar në për kanalla, kam planirat. Punë, jo punë të zorshme. Ashtë pagu mirë? Mirë, mirë. Për 3 vjetë, u kam thonë fëmijëve, mo shkollu e shkollu në deri ku të dëni, pare mo, atje me hmetin u shkanë me fitëvua. A mo shkollu, kini pare, kini deri ku të muni, mo shkollu e shkollu në. Edhe kena përparu jetën të. Gjithë jetën në këtë shpi, në këtë kona? Po, në shpi në e moshme. Po.
Një djalë ka kry shkollën e mesme. Një djalë ka kry shkollën e lartë. Për i këti vend, për i Blace. Për një knët. Nuk ka qenë letë, sigurisht që të shkollohen. Të dy në Prishtinë, vjenë në Olqinë, me së dhejnë Prishtinë. Gimnazin këto, shkollën e mesme, 4 vjetë në Prishtinë. Këj ka bo 6 vjetë, këj ishtë më komercialist. 20 e sa vjetë, ka kënë i pari 13 jullit në Strasë. Me 1957, a i vendohës të japë fund beqarisë dhe martohet me Gjyzen, e cila lindi 2 djemë. Kur duke që çdo gjë po shkon mirë dhe se fëmia tashme u pavarësuan, i vjen një lajm i kopshëm. Në mënyrë tragjike e humb djalin në vend pune. Kishte vetëm 48 vjeç. Është ky momenti më i vështirë në jetën e tij. Jeta përsëri nuk pati mëshirë për Mehmetin. Ja coptoi zemrën në 100 copa. Më ka dek djali 48 vjeç, ka kjen konobari, qyshe ka kryer shkollën, fillën pun, si kartë e ushtrijet, fillën pun, kam pas me qëte mirë, gjithka, e më kanë pranua, fmin, gjithka. Ishtë prit puna, për djalin tem që ka kjen në ushtri, deri dvije, mu qilë. Edhe nusen e kena për janët për hardajsh, në përsnije Adem Mërshiqin, Sal Mërshiqin, vajzin e ti. Shpia ti ishte e në rrugë atë që ishte me ma para shpi. Edhe i ka dhon shpi në vendin e borët të tonë. Qata që të me pas pritë të zëgjom në marveshtje e shkru me për mi djallë temë. Peshkimi ka qenë një ndër veprimtaritë kryesore të banorëve të Boboshtit dhe Blacës. Fletaj për këto kokra të arta, ku ka pas gjah shumë të mirë të peshkut. Mandje është shitur në mënyrë të organizuar. Ka pasur edhe vendin e grumbullimit, ku akoma sot qëndrojnë kullat e ndërtuara. Fituoj, ka marrë për të zeqa. E ka marrë për të zeqë, o të kupë. Po? Edhe mirë, ja keqë, se s'ke pas nevoj me shku me që kërku, po ka armatorri të suli, edhe e kanë peshu dhe kanë dhëmë blokun edhe në kryet mojit paret, si me marrë pensijen. Kret në regullë. Por më se ne ju rësër të zuën, u ka puna në rysh, si dini vetë. Kur keni pas gjojen ma të mire? Manin men kur keni gjujt ma te i përpesh? Si jam mërre gjithë kana, unë da kena gjua dherën ma tonë. Dherën ma tonë. Kur ka rak rapi, kena dalë atje, kena gjua. Me mush sullin me peshk. A i shkan e rreh ko ishtë në livade e në përbarët njom. Me zonë ka 3-4 kintel peshk për njerë. Ali ishtë në luë, 2 muaj e gjysë, ka kena zabrenë. Qysh në 15 mars e deri një uni, se re, shtohet. Mirë, a keni qenë da i hjerë në rezik, ka pas furtur? Kena kjenë besta në rezik që mu mëtë. Mu mëtë pe jeret dhe pe domonit. Edhe pse është 86 vjeçar, Mehmeti akoma i ndihmon familjes rreth procedurave që ka duhani, e sidomos rraditjes në vark.
Filloj ka pak unë maj, kur muj, kur s'muj, rrij, përshaj. Kalej ko, ala di ma në shpi, tjetër gjas një që. Ku del, ku e kalon kohën e dirë? Ku shkan, ku del, a ke shok këtu? A t'ka me da i moshatari ja këtu? Pa ja, s'kam kërkan të gra janë e me, asa ta zvin kur asë në rralë shkaj. Dalë kënej, ku këna punu e ku këna. Me kalu ko, mërzi. Në këtë fshat ka pas shumë shpia? 20 sa shpia. Si ka kena, keni shku të njëni tjetëri? Mirë, shumë mirë, shumë mirë. A vinë të një mikë, se thonë e kam e lamëthit pe bëboshtit, e shikojshim ku po shkanë, e shkojshim tonë mas buket e mush e shpia dëngë me gjëndë. E të u knaqë, e të u bisedua, e të u luajt, e të u qeshë. O tash, me tarë, kur dhohi, nuk dikush se je gjallë. Tash ishtë bo populli, jo unë të fartë. Njena bo të unë të fartë. Po, jeta në fshatë është e fështirë. Kush e ka pas mazorë? Mashkujt apo femnat? Po femnat? Se kanë pas më zorë se ata ishtë dashtë me ja, shkua me burra, mas burra është me punuaj, e marrë dhe me bo djelëna të mu përpramit me hangërë, me pije, me bo venet për me fjetet, tona femër së në kjenë. A marrë shkullë i kardhe i ka bo të asate, ishtë ka përdi e të dhe ka prit diri kur pa qëtë me hangërë. A marrë shkullë femërët kanë hjekë mua keqë shumë. Po, në atë kohë s'ka pas as ujësjelës këtu. S'ka pas. Se Baboshti dhe Blaca janë dy fshatra në gjithë krajnë që kanë furnizim me ujë. Ishtë dashë mi bajtë në boljerat, drutë. Tonë nën krah. Gjithë, shka hinë materialin krah. Këputu në të mërjua. Qka kishë me da për jetës tuj, kur jenë i gëzu ma te për njetë? Unë elhamdullë në sajet madhët zëtë, më kanë lekë të dy fëmi. Nuk kanë pasë kur një fardë mëngët në gjamë. I kam shkolluë e su kam muë kur gjamë. Edhe ka ardhë koha me i fejuë e me i martuë. I kam martua, i kam fejua, kanë bo shpinë këtë shpi këto, edhe unë kam keni knaqën, e unë 20 sa vjetë nuk kam punua kur gjohë për daj perime e daj punë të leta, se asë kanë avu dohanë, asë kanë avu kur gjohë. Se unë i kam pas të 4 punë në strasë, djenë edhe rejat. Atë nusën e vogël e kam pas shqitëse në Zadrug, këtë e kam pas me gadit të mathma, e kja nuk pat pun pak, se i lenë dhe fëmi i shpesh, edhe pat të rëstë mirë, u bo pak si pa qef, edhe mori pensijen, ta 20 gjithë bële. Edhe aja tjetëra ka pensijen, edhe këta fëmija, por pa të rëzekë, ndë gjallin, 48 vjeqë, në virim ka dhekë në hotel, që ka kënë konobara dhe. E atëher, zemra jeme, ishdo, edhe, i lumi zëtë, më ka dhonë këj vetë, kam që në ruha, dheri tash, mirë. Gjo mëngës të kam pasë, kur gjë, asë se besej që kam me pasë. Ju ka vdek edhe shoku jetës, ju ka vdek edhe gruja. Po. Sa nini mungesën e gruës? A gruja ka vdek me 2014, 66 vjetë. Edhe një kështu. Që i ka bo zëti, me këta familje. Qikojnë? Mirë shkoj, alhamdulillah. Gjo,
Liga s'kam pe tyne, asa ta pe mi edhe besaj. Me më punu një tarë që ka mundu me kalu ko, nuk shkërzej kur gja. Ka ju kamet marak njet? Marak njet? Ha. Mua marak njet, djali që kamet pa djali, që tjetër. Nuk më kongë mua gjo, se pa të kalzej që Mehmeti gjithë mua një kështu ka kjenë, i pe glatën, edhe i hangër në i pimë. Të i zetë tre djetë. Ali kam punu, aty ku kam punu është njohë që kam bëmë, edhe sëtë një varë dohen me vu e di që ka bëjë, që e vejë. A punan rinia të është në kraje, kanë qef me punu rinia? Ko shka me në kraje mërë, ko shka me në kraje, kanë qef, po si me pas qef që të rinia. Si me pas, si e që që të rini, gjënë dë rinja, po s'ka me të kush mërë. Po këtu djali caritit më ka me të edhe aji një lëqenë kërë, edhe pe martojmë të i zetë ditë edhe, i ka letrat për Amerikë edhe, ta shkanë edhe në Amerikë edhe, hajtë, hajtë që kërë shpinë për pjetë. Njënë të mundohë shumë, njënë të pullohë shumë. Pse i krinia? Pse shkanë rinia? Pse i krinia? Pse kraja ka me të bashkë? Pse ikin? Kushtet? Pej papasonijet. Pej papasonijet. Pej saj të tretë e robi. Kus ke gjonë me rrugët. Me pas gjonë nuk rrëshpi. Kraja s'ka uj mërë. Uj s'ka. Me cisterna pe licenit. Me ma shpin me uj. Kus në dërnjo me u dorën. Në popullin e krajës, që kanë kënë 1.000 e sa shpia, bële kanë kënë 4-5.000 vetë, e s'ka me të asë të kërshë. Një ujë nuk ju qojnë. Në kena pru ujën vetë pej baboshtit e këto, vetë. Ka thunë dhe jonë to. Këtë djali jemi është organizua me shokë, me qemirë. Tanë në me pare. Ujë, struje, gjatë dhe kretë. Si mos me tretë rinije, s'ka ujë me lafalë qëtë natë, më të pare një. S'ka kur që punë gjeverijet, kërkun dërjanë. Të nërkuë autobuzet, 5 ditë pe Ostrosit ke pas lidhje me shkuë në lëqenin t'i varë. Sa të desë në Ostrosit ke me shumë shkuë, a që s'ka gjone vetë. Kështu ishë bo koha. Këtë ditën e sotshme me pashkuar në Ostrosë para sa vjetëve s'ke mujtë me drejtuar me shkuar rrugës gjatës pe popullit. E tash s'ka gjënë ndërnjokon, qka në pas një salade, një diqka, një që asë gjënë ndërnjokon. Kanë arë dhe janë zhgarkuar autobuzet me turista e kanë nejtë dësahat në Ostrosë në hotel. Ata që janë të nërëjme dhe janë të thujeme, janë të marruhme, gjonë dërinja. Kanë me të tri këtër kafona, të e ullë amarë, që me bo? Që me bo tonë 4-5 kafona atë? Dhe një pijem me ata kafona. Edhe bërë që avërë s'ka bencijene. E oma? Të kështo. Në lullë në rinisë, 4 muaj para se nisët për të krye shërbimin ushtarak. I vdes edhe nëna, e cila ka vuajtur nga një sëmundje rëndë, mbeti nën përkujdesje në gjallarve, të cilët janë përkujdesur për Mehmetin i cili tash mbeti pa dy prindër. Për nënën e ti, a i shprehet se ka qenë një grua heroine vërtet, e cila gjithë jetën e saj është përkushtuar fëmijëve, duke punuar pun nga me të ndryshmet, ka gëzuar respektin e të gjithve. Nëna më ka dhe 4 muaj para se kam shkuar në ushtri. E më ka lën vetë, po më ka rritë agja. Ata 4 muaj, kam nëj me agjen, edhe më kanë njësë në ushtri, e më kanë pritë pe ushtrijet, e më kanë majtë,
ma mirë se fëmijën e tyne. Edhe dera jeme ka kene qilun gjithmonë, se për bajram, se për shënjaq, se për gjithë cilën gjanë. Edhe më kanë majtë, ma mirë se fëmijën e tyne, jam martuar me 57. Pashku ju në ushtri u ka vdek nana? Po, 4 muaj para. E, u smu, çka pat? Ka pas liktrinë e keqe. Pe rakot. I ra një thes krypet, kanë kjenë za drugot në strast, e kanë kjenë se ranxat një kash thell që ishtë kryp peshku në ta. Ate, në ta mjetë janë qilë za druga, se s'kanë pas komu qilë, e kanë shku me marë ushqimin, tajimin, e të mush krypen atje, i ka ra një thes, peja nej, e i ka ra këto, e ka zonë për betan. Qysh atëherë, 4-5 muaj s'ka bërë ati, ja mirë, ja keq, edhe atëherë ka kjenë vetëm një doktor Gjerman në Tivari, edhe aty kena pas lidhje me një mik për Tivarit e kena quta e, edhe ka bo operacije, edhe në ka thonë që në kjoz që ishtë mashkull e kena shnosh, kjoz që ishtë femen aja diktit, nuk shnosh e të kurë. E kena qua, o shnash një 4-5 muaj, filluan me i dalëzajt prap, edhe e qua me dhe njerë, edhe ka arë shpi, e nuk ka në mua, nuk ka pas kur një farë smetjet që me thonë diqka. Tu full, tu qesh, tu nejt, edhe atë natë që erdhë, vakti me dekë pas të rahmet, i erdhe në dy motrat pej naltit, pej astrosit, edhe mua më tha ka tonde që se kena bo duhonin palë për para, thonë, ndaj duhan sëtë se vim sante me të bo duhan palë, me të një muaj. Edhe unë dava gjithë ditën ma e qardav këtë kena pas një atjet duhan, edhe erdhe vakti edhe erdhe në ata dy motra, një të mas buket, nona të biseduaj, ratë, edhe dhe shpirtin për njerë pa kur një farë smetjet. Jasë të ka kjenë, por nuk thohën të punë, asë nuk biseduhën të punë. Nona jeme ishtë përmen për të mira përmenet halasat që nuk ka pas kur një farë gabimit. E ka ndasht krejt. Po, me kështenja, kraja ishte njoftun me kështenja. Po. Sa kultivohen të kështenjat, sa meret këj popull, sa i njëmojnë kështenjat për financa? Qojnë të zari shesin, një marrën e të dë dinar, me bledi shka mu, sa mu, me kalu dhe kogja. Ta shë dhe, pak edhe pa bojnë. A kraja, ka, në s'kena pa kështenjat, kur gjo, da i fiqë. Tu dhe me thatë, të sërë dhe në kështenjash. Tu i dhe në fikut, dhe në duhonit, edhe dhe në kena si një urtë mirë ka nëltëna. Mas më pikëshu të kërë ala rritët duhoni. Po, tokat e mire. Dërin sa mi fije duhan veni? Keni vu dikur? Kena vu tash, 14-15 mi fije. Kur kam kjenë unë ma... A mundet mu jetu me duhan? Po krejt, një qysh jam boj 20 vetit. Kena vu vetëm një 20 vjet, nuk kena vu që kanë gjenë fëmijën në punë. Nëse i dash me ka prap, dhe të mjetua. Të kone i këtë djali, më kone 3 vjet pa punë, komercialist, dhere gjithë në venin, i dash me ka pliqenin. Të ka kjenë zori shumë. Jetët ligash, ka pasë shumë. Halli, masi kam dhenua fëmijë në punë, e kena bo shpije, kena kaluë, kërejt në rego. I shofim të shpija
Bosh, nuk janë të banume. Ku janë të njerës? Ku janë shpërngull? Ku kanë shku? Ku janë shku? Në Gjermanie, në Amerike, në gjithkanë e për botë. A vinë verës? Vinë. Unë tre djelë margët, dë në Gjermanie, një në Tivarë. Një ashtu, tash, në kena këtë dashë në të dhës, s'mujnë marë dhe s'nje. Ju e mani men edhe kohën, themi Gjermanve, Italianve, qka mani men? Unë kam shkua në Shkodër se kam pas argjat në Shkodër, ata që thash që më kanë majtë. Po? E i kam pa Gjerman me matarë o bicikleta të i të shua pluhën në për gjade. Edhe kanë nej 3 vjetë në Shkodër Gjermanie, aj Gjermani. Edhe Italia ka nej 4 vjetë, një aty ka pas grenë qartë ka kjenë granica me ujë, që ishte ruaj që qeni, që s'ka guzuas asë miza me kalionej. Si janë sjellë me ju këtu në fshatë? Mirë. Keni pas problem të shë? Mirë, si janë. Mirë. Tu kanë metë talënjanë rabë, kanë metë në për pazare, në për... I kanë marrë të 2-3, kanë kjenë të në blacë, i kanë marrë me punuë, deri të qilët rruga që i me shkuë shpidu dhe ta. Dë ka pas, i ati kësajnu se stonë, një ka pas, kë ka i shie jo në të. U bon një staj sena dhe në torsë. Punojshin, jetojshin, u erdhë vakti, mu liqir rrugat, shkuar shpjet t'yne. Granica ho kjenë skjeko, ho kjenë gjithmonë. Ujë për midis licenit, diri këto, në hotë. Këne ka kjenë jo në anë i gjysa Shqipnis, edhe s'ka guzua kush me bisedua për atë punë. Atëherë mu mbetet t'ju falenderoj për këte biset të kançme, për këte të themi muhabet që kemi ba bashk nga jeta juaj. Keni shumë qka të thoni, jam shumë e sigurt, por jemi fokusuar të kato pikat të themi me kyqe të jetës juaj. Unë juroj shëndet plot, të jetoni gjatë, të kontriboni. Falenderit për këte biset. Pra, miqtë e dashur, realizuam kështu emisionin Portretin e këtë sezon. Neve takohemi sërish të hënën mbrëma në orën 23:00. Ju falenderoj për vëmendjen e treguar. Deri atëherë, mirëmbrëmje.